Muzika ti është një ritual, është meditim, muzikë që të bën të thellohesh duke shijuar se cilin tingull që nxjerr nga piano. Robert Bisha, pianisti, kompozitori dhe instrumentisti multidimensional, solli në qytetin e Shkodrës një koncert magjik me projektin e tij muzikor Home Neverland dhe këngët e oborrit të Shkodrës. Një ambient të habur në rrugën e Gjuadolit, ku organizatorët ishin kujdesur që truhet distanca dhe të mbahen maska. Solli freskin me muzikën e tij duke luftuar temperaturat e larta dhe duke shmangur për rreth një orë gjendjen e rënduar nga pandemia COVID-19. Robert Bisha shprehet se është koncert ku së bashku me organizatorët e kanë menduar si një përqafim. Nuk e fus në një form arktimi, siç mendohet, është arktimi pra entertainment, apo në një formë menduarit, siç mund të jetë i gjithë koncerti intelektual. Po, besoj se duhet me ka një koncert e ritual. Ku është edhe arktimi, po arktimi është një formë tjetër, nuk është arktimi se zban swing, jazz, etj. Tjera, apo dhe mendimi nuk është se zban ai, e mendimi mund t'i dhe për te mendimit. Muzikën që ai bën, nuk e fut tek arktimi, apo tek muzika që të bën të mendosh, por tek rituali, ku janë së bashku arktimi që vjen në një formë tjetër. Ma te përse sa me relaksu, ka dosht me ka një përqafim kolektiv, një përqafim i madhë. Edhe për këtë arsye e kena organizu me qendrën Rinore Arka, do thonë me Artën edhe me Marian, pikrisht kështu, a mundona me dhanë një përqafim. Tani ne përqafimit i japim në mënyrë virtuale, apo edhe në mënyrë me shikim, se kanë intensitetin e tyne. Por pikrisht kjo ka dashtë me kënë. Edhe arsye pëse është organizu me kënë kjo, kryesorja. Robert Bisha ka përfaqësuar në disa raste Shqipërinë në skenat ndërkombëtare, duke u bërë për elitat intelektuale të Evropës perëndimore shpeshherë një pikë referimi artistike. Në Shqipëri është një figurë poliedrike që s'ka ekzistuar më parë dhe njëkohësisht e vështirë për ta kanalizuar vetëm në një zhanër muzikor. Kërkimet e tij muzikore gjejnë interes në shumë dimensione, duke u nisur nga mekanizmat bazike të folklorit deri tek linguazhet e muzikës bashkohore evropiane. Koncerti organizuar nga Qendra Rinore Arka në kuadër të projektit Complicities, arti bashkohor për modelimin e periferive në qytetet e jetueshme.